Dreschi Chefin! Da hangelt Dreschi Chefin! Dajte mir schnell vier, Dreschi! Schau, qua Kanon, Schäne! Kannst du prom? Ich kann grün, wenn sie mir nicht den grünen Josh sahote, ich kann grün, Kotter oder kannst du? Schau! Dann ist vorhin, voilà! Du immer schon Germanis, es poko pum! Ja, ja, pum, ko, bosset! Bus, dann immer punu, se schöne! Se kater mui, dit jam te lü puntur! Jas bau stela, ich kann guditum, en nuk join puntur, ki lü pkuste te mira, schöne! Kakoin puntur, se kater mui, dit, nuk zia kush! I pori, schöne son, tet sahoti, ka dol dili, se kater sahat! Ka dol dili, u bo tet sahoti, halasi puntur, skorn bau stel! Arroga që hecin, me konë Gjermani, me konë Zicër, kamër këtë zënë, pasha këtë reze dilë që është rovë sujtë ju punturve. Në Gjermani këtë bëhët 5 sahatë, du të me dollë në pumë, e jo me dollë, tash me konë një shëte hongër, ti të hongër nonshin, po bëni hajgore, që e bështjeli? I pare, shefi, unë jam shefi bështjeli, i pare kam ardhë, ne? Tash që vinë punturë, hadë bëc, hadë, hadë që, ta orë me lypë me stile në esë, hadë, se nuk dojnë me punu, nuk dojnë me punu, ta me vinë mesë. A vjo dhe bët? Që shje? Fshidur. Fshidur? Po s'ka dhe e të buse, drasa kështë të prekon? Por që pëllu pëntor. S'pa ti? Pëntor por që pëllu. Po, po jam të lu pëntor, po s'po ko asë. S'po ko? Po, a vjo dhe ti? Ty bëqe, unë e rda me pënu, vëlloj. A, që u guta. U guta që që, pas ka pëntor. Bravo gjalli mirë, që shtu dhët me konë rinia, dhët me konë së kë. Po se i zhrega pak se kesh. Do të me konë se kur kërë do të me lypë punën bosit. Kur lypë punën zhonë. Që bosa, punëtori jam të lypë, mu s'ki dertë. Ta na kushët rogën e ki me të porin pasha zotën. Bukën ta heke, he? Pish ma të modhe, ha? Sa është roga? Roga ta një vjenë ma vërë. Jo, adhen është mirë, pak a shumë më kallë të sa është roga. Po, pak a shumë po mas pojë do të me ditë. Sa a je vjeshtër ti, a je argat, a den ti me zëtu, a je i kulmit, a je. A di me zitu a shka, cilo zanotit? Valoj, në nes... A ke punu në i herë? Ja. A s'ke punu kur, ha? Ja, valoj, ja. A shumë pak online, a përdojnë të që si se me që asumë bje mu qupi kre vete. Online? Po. Jep të skoj online, jep të duke me kop policën, bosi, duke mu shu heret, me kop policën, me muh, tak, e me në gjitë nga tre, se traket ko më shku kjo. Po, që ta merë menja, po mëse je interesu më s'ka dertë, punëtorëm vynë. Pontori më vynë, gjojnë në punë, ja gjojnë zollë, ja gjojnë aty në temele, ja gjojnë ploshe, mos ki dhe, pa punë s'lo. E, shashtu? Aden, më ka dhumë njerë që është roga. Roga? Mani, ma vënd t'kallëzaj për rogë, mos të gotë pa, që, fi menën të roga e ko, se menën të paret, nuk ka si, që, ma vënd folim për rogë. Oke, e, orore që është se vëllojnë, unë e pritaj fort më që herët. Apo kupta, në 11, 12, ja, në bashkëtel nuk e ka 11-12 gjalli mirë. Në kofë se ki punun, a ki punun e i herë ndërtim. Që, mu s'po vinë punëtor, ty i pëtë vinë, apo kuptan? Po, ja, po. Ama në gëbë, do të mu shu heret, bocit. Po. Kur shu është heret, vjenë të në gjosh, do të me kohen këtu mja njës punës. Në 5 shu është të shpia, do këtë dija ki shpi në lega nga. Po në gjosh me kohen në bashkëtel të këtë në gjosh mas dite. Që kjo është orarit e na, bocit? Jo, zakon dhe shkojnë pun me taksi, po. A taksi? Po. Pa ta shet, bo, ja taksi na. Asi, po, ani, ti hadë për mu hadë me shka dush. Ti për mu hadë me shka dush, unë s'ta prishi. Më rëndësi në gjash sa bojt për më vizatë një shto. A mu në shpushu herët? Valoj, he? Sa orë pe i dëmbëjt dhe ma mirë. A vëdën edhe që atëherë i kësha gjim pak ma shumë e pak ma i këfilë se... Ja, për... Në pes në gjash, këm që vëdën me konë në për diskoteka, vëdën... Dyqysh jetën e notës, nuk me i fërt me lonë për me unë... A, jo, mi lonë diskotekat për punë, ja i shala, më zga bë, ja, se diskotekat tep me hangër ty, ja, po, edhe Malbora për pishë, e? Po, dhe po, edhe Malbora. Ane, edhe une ta heki, dohonë në Vinston ta heki une. Ane, am ka zënë, njerë sosht roga... O, ka done roga, se roga vjenë, po mas porit do t'kushtë të punës, mas porit do t'me di qka ki me punu, nëso ki marë mi anis punës, atër buken ta heki, edhe buken edhe dohonin ta heki, po jo Malbora. Bërë, bërë, se të ndër. Unë të heki i dohonin... A në sëndrëj ma bërë. A sëndrën, a? Jo, vëllaj, sëndrën. A, pa keshë, pa sa vëllaj, zotë. A sërorin e punës të konvenuës. Mësë të konvenuës. Pini mlejt, ve, a? Dëm mlejt. A, dëm mlejt, a? A, po së u habito në thashtë një mlejt. A, së të asënë. O,
E, këku ka dhe pazargji, këku pasë me makojt nanën mu, me marrë ta në punë, së ku me më shelë firme këtë. Ani, bose, tani, po me provu ka pak e pi dëmë dhejtë, tani vjenë pi... A, po, ani, ani, edhe bukët. Funciona, ka dhe ka dalë. Po, marrë, sa asone s'kam ditë, dhe unë që shtë ja kam njësë, ti, arga që jam konë. Po, tash ma ka honë, zoti. Bukë, bukë që e pëti në punëtorë. E ki bukën, e ki pi meje, bose, e ki gulashin, një! E ki fasullin me mish, dhe? Si ho, me lukë që e në si ho. Ma shumë adin kam shikojt që ka na i farë ushim detet. Po, dhe unë e kam shef, mirë, ha? Ushim detet, ma shumë valoj. Se, a, dhe pasullin le këtu se në për të mënojnë valoj ka njerë. Po, ja pasullin po është pak e rrët. Pe gjumit e direkt në pasit s'per rrët. E pi ushqimi detet, qka ta kona ma shumë, këta po më kanë zënë hen? Karkaleca ti ho ma shumë. Por na? Karkaleca. A, karkaleca. Po, aha, po po nuk të mojnë karkalecët marë, bo s'ti i gra bau shtelë, s'ton ditën e gotë karkalecës të mojnë. Dhe shkollirë. O, oh, ani. Jam su që ashtë e tashë. Aha, do më thonë një të lypë punë, edhe do në malborë me pi, edhe do në pëjnim dhe e dhe mja njësë punë. Dy pasitë. A, dy pënë të, a? A, mirë. Ani, mirë. E, qëra prana. Tashti, me ta bleon e ty dohonin, me ta heg buken gulashin së kur ton punëtorve, unë e ty të api rogën 600 euro në mujtë. Zgatë, se e eca, unë e... U kry, a, për 600 po vjena? Ja, eca, unë. Ha? Ja, 600 e bja u këtyne, unë e eca. Ta rogë matë modhe, mës ta rogë. Ja, anë e ka dole, mës e gotë. Qërë, 600, qërë. Anë edhe dohonin malbore, po ta baj edhe 600 euro rogën, a ju e kënoshim. Kalën shmirë. A si, o, e ti gjallë, o, ti... Pa, hajtë shtu marbure, hajtë shtu ina, mësë gotë, ka dole. Edhe buken po ta heki une, edhe buken karkaleca, topi, topi ushqime detit, topi shka dushti, edhe 600 euro rogën. A je kënoshëm? Edhe prej 12 dhe marrën punë. A tecën? Pse? A tecën. Po sa po thotis e s'pëdim në sa gjynë ty? 1500 euro ma për rogën mu, vinë 12, a mu këm qef, adin nëse s'këm cigore t'laj mërëjën e. Kur s'kem cigare, edhe me kon të puna cigaret këtë. Me të prit cigaret këtë, ha? Po, që pritë me orë më mërë të shpia më mpru pun, ma thirë një taksi. Ja ta shoj taksin, une, ja ta shoj taksin! Ja, edhe, zakonisht, kur të ha bëk, kam qërë me shku në restoran, se valoj këtë në përpilon t'i pën hajë. Po, jo, këtë do të më hangën në bashkë tjetë, bisa. Ja, ja, valoj, mund qënë të restoranit. A, të restoranit, po, hani, a, po vjen pi mu i tjetër një seprona. Ha? Qysh dushti? Ani, ja, ti mujtë. Ha? A ki vakt, ha? E, mirë, edhe unë e kam vakt t'bot. Ani, ani. Hajt, prona. Hajt se t'laj mërë pronët, ja? Pa, pa, ja, ja, menaj, unë, menaj. Shkri zapote? Jo, pa, shazote, s'kam se nuk e pi, unë, dohonë. Leqe. Hajt. Ani. Hajt, hajt, hajt. Ani, hajt. Ha, ljup ke pun. Ha, ma kanë kojt nonën. Jam konë mësu ka 380 euro, ja e pësha rogën. Edhe jo e pësha gullash më hongër. Tash kjo zëtnia edhe në pes, me po mu vanun, në pes e gjysë më ardhë, ja ha e kësha ditën minus si apa isha. Ta shkë lëpke malbëra, lëpke më ardhë në 12, edhe lëpke 1500 rogën, a, në kanë kajtë nonën. A, ba u shtelë, në kanë kajtë nonën. Ku nonën, o, hepa këtë pulitë bërë zotit, hepa bre këtë pulitë bërë zotit. Halloj, babur, s'kisha dol, heq, sa t'me punua? A, së në tybe, se t'm punu veç atri që tybe porë, së halloj, s'kisha orë. Së kam qare pa punu veç edhe qëta pare duhet me vim. Pas di, a i rruga s'na prunë, a diqka? Hajde, bismillah. Pa që zotit ty t'kam dash me shpirë, se më banë këtah kur se kam pritë. Pasha zotit ty t'kam dash me shpirë, se më banë këtah kur se kam prit. O i guzë pejale, mo i guzë magjike, ty të ldishta moj, por ti vet me ike. Ma i gus me jale, ma i gus me gjike, unë të ndishta muj, por ti vet me ige. E që shto dhe mua?
se nuk e hanë buken. Sot po dori bashtelë se nuk ta hanë buken. Në bashtelë se i gjë. E se janë kështë, e janë kështë. Hadë, hadë me në gjërë. Hadë se ta kam përërësit buken e kështë. A blu dhe ha? Nuk u konë sot, halë s'ka dojtë sot në buke. Shola po pështën, duma e sahote, halo sa të konë bunë, qërë? A vjo dhe mërë? Jo, këllë po mjo. O? Të prasë në kapo. O, në këllë, shkaj ma. Shkaj ka punë. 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 Edhe si nga kështë e ka të gjore. E pësë dojë sa të punë hishtë? Kërë qëllë e poqë nga është të rrashit, shka nga me tarë e rrashit? Jo përshë shka me dojnë, s'ka me bunë, atë të rrashit e përnoj brejnë, e po të skjelet, dhe po të shkëntu më skjelet, dhe po sajnë aty, dhe po një dorë a brejnë, dhe po të rrashit. Ata, si ta në drejtorë për një gjërë për moja për shkullit, ta në. A, ja, ja. Ja, ma dhe më me do mërë për moja për ka të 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 po të thira ta shumë të mëjtë bëti parë në bunë të zëtëni. Jo, të po kur të kamarë dhe të të me, edhe shka. Sa për të me ta për në bunë? E butala? E të ka zëmë të dhe të rëkëra për ma leshti, që më thonë, mas të dhe e dhe vizë. Pra dhe. Vije ha të rejtër, që të rejtë shpesë për marë. Për të të? Ta në këmë qëfë kanë tre. Kanë tre, të këtëra tre gjusë një pa ullës në posë, me pi një kofë edhe me kushtu në kushtri, dhe edhe kom qef me njëmë për kanë të drejtë punën, i në gjusë për në kotër. O, aha. Që se ta ka përmëllit për dorë të ishtë atë kushtë, që, adhe? Torë të kjo. Po, për dorë e rinjë është kjo. Po, ma, sa, sa, që shtu qëtë të shkani, që se të ka qenë. Po, a ti fëllë të ta tjeki prua? A? Tjeki shua? Po, ishe e njërë shpontërë. A po sërsh kjo një është? Ja. A? Ja. Se e kjërë së të lopin edhe kryes? Ja, unë është që kam të kërë që dhe këmë shu, kjena ta ka punë të ashtu, po ka të së të po punë të rëjtë. A vjo të mërti? Ja. A? Kujja, kujja, kujja të përdojrë tje? Që të o? A? Normë. Që të? Që të që? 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 A e një? Që? Që? A më rola një? Juuu, më që? Ja, së të dojnë atë. A hoshe? Që? A? O? Kur në më shqe? Që e më tash edhe një Ani, bina isha këto ujdo asë me bukë, se ta shbop të drejks, pe kryna shkete shpejt. Që? Që të këto? Që? Shëf? Në nga të ujtë marë. Ha? Ja, ja, ujtë, po fa të pojnë bukë shkete shpejt, se? Që ujtë? Ujtë. Ujtë e për ta hre. Kame? Nështë dobe një vëtë nga këtë ujtë. Kame, kame, kame dhe ujtë. A, vëtë të? Pjeti, ho, këmi i këtë frimë, shë ko. Pa, për dhe me piju ujë me bukë, pato. Pa? E, a? Kërë nga që të smila duë, të ashtë? Nere do shë, pa, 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 pa. Qka? Nere do shë. Qka? Pa, pa, ka, qa? E kërë duë, nere do. Nere do, nere do. Nere do, nere do. Ua, dje, nere do punë të brejme. Jo, e nga të gjohë për drejsh, të ashtë kështë. Më do si gjohë, që përta. Në do minë. Në të një shë përta. Ujë, piper në rrë, shka me hongër, ta shërmasë. Ja, ja, për përësi. Ja, ja, që ku i kini? Ja, kini grejt hozër, kini priqen që dhe të ati, mor të dzejt pasmulli është i mirë. Ka o, këtë dhe që rrëgjamë të? Pasoj, pëse? Pasoj? Po. Na, ja, për të më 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 pjohë, zërë më më kërë, më më kërë, më më kërë, më më kërë, po drej, ka shështore po ote u sta. Që e, këna rritë s'ka ndalë për të tashë. Po shkoj këna hongër për më herët, po shkoj të kërë. Po këna hongër për tashë, se këna një këna hongër në hongër. Në dojë. Po në t'i ngotë. Në. Kërë shkoj, kërë që e shkoj për në në hongër. Që është, po në hongër. Po në në shkoj në hongër të nashë. Që është? Që e të në vitë e në nëse. Që e në në kërë të drejtë. Që e në hongër.
Ja bym miał kapłanę. Ty mi było w nim, my ci szkapki pasina. Ja ka dole her, ta gjeni ju punëtor të mi, a unë jam punëtori juaj. E, punëtori jena, të tashë ma ti punëtori ju në shkaktoj nga nga të kime boj. Jo, jo, je pa punë, pa punëtor, pa kur gjo. E të mi. A pa një sekundë? Tre sekundë. Ti s'ke orë, të këtë e ndumaj sa hëtë s'ke orë mu. Po s'më li. E dhe në bishë bakë dhe eksë. Kësët një erë me ly punët, Kërë lupin 1500 euro rovër dhe 12 borë në ditë edhe ushqime në ditë. Pak, pile pasherë. Pak. Pak, të do. Su ka vetë mu. Këta ka norë, mëjtë sa hatë nësët, e ja kanë rastë të pënu në bau shtelë zhëtë ditë. E, në qëta të nga kalëzu se muzikën e dojnë. E, edhe herë të zisë në rovë. E, do të shëf, rovë nësë në ka honë në lakë, kush. Që, shkëp, jaja rovët i kanë morë. Jo, jo, shëf, së ka honë rovë. Gjënë gushti, në e ka mujtë së në kejë e pëqë? Dishtë një sekundë, dhe shumë. Rokën së në rohë, ku me përnu, s'ki në me? Pa? Në në rohë nga shumë kemë. Shishë përsta, po u kryjë gushti, ta shku të kryjhet, shtërë i apit shtatorit të në. Jo, jo, ta shënë masë. Dishtë një da piti në? Ta shënë masë, ta shënë masë. Mu më je rohë për një, du, të në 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 Unë e marrë punë dorë tjerë! Unë e marrë punë dorë tjerë kje! Ha? So ka kisha të lindrë që të e kërkaj punë dorë, edhe s'kish ditë në shtu. E kishtu kërkaj punë dorë. Punë dorë në bërë tjerë, për me. Ljako! Ua, e kam shtu me shkollë dhe punë dorë. A, me shkollë, me gjithë shkollë. So punë dyrë, me zdi me e kërëmi shtu të dyrë. Ha! Gjerë, mos më në hajgore. Gjerë, mos më në hajgore se ka morë shumë punë. Për mi u dhonë punë edhe ju, me fitua edhe ju, a? Pse mashe? I ka, shushtë për pëse mashe i ka? Pse s'na vetë që njëve? Pse më bukë të shushtu? Pse po këtë pa po po? Pse pështi njërë këmë ma shumë të soqet njërë gomin? Po të marrë për të gjithë të gjithë që punë të rejtiti. Që ta ma t'i edhe që ke pas ka orë e rinë po pështu? A i ju le s'pajnë e gomit dhe vandit nuk rritë? Uuuu, Gjerë, a të dojmë vajtë në dhiti, herë? Në dojmë në kiva të litoreqës. O, për qëra? Në posë njëmë shefi. Për qëra shefi, të hamo me shefi ti. Dhe të qësë më posë njëve të shumë, që nga përë qëtëra kabinet të tonë punë. A të këtë? A, jo e rrita. Në një vjetë të hongre. O, jo e rrita dhe ju. E, jam një rrita edhe njëve. Se nuk s'kam gjithë më me vuj. Më pasim një Я тут мой видит, да ладно. Что же вас обидит? Ага, что же вот там? Что же вот там? Что украдут зон паски горло? Я один кешник. Он первый эти приходит, там, видите, что дует, что дует. Хэ? Что, так три пуза трея, а? А, плюс. Хэ? Он и дом, не дает нам там мешфуры. Что? Мешфуры! Нет? Без факта не купил. Тум! Думал, про комбинит мал. Комбинит представить, что то не слово. Это не вижу, что то. Так! Ду, паркон. У тебя опыта туя, да может быть еще не пень. А ты еще... Что ж, Денмар? Мешки тель. Что? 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 Это мы так сидели, так мы просто только там вообще... Юрий. Что? Red Bull, Саба, O, nuk njësën sa bohe më rëndë. A, në ka drej, ka mi që. Ndë, rëndëpull, mas dreke. Rëndëpull. Në hapë nërgji. Në akshën, po talo në atunën, duke malo një një paljetë, se shumë për një paket rëndëpullë. Shë? Për të shpija. Për të shpija. Në ta, shpë ta mojë punën, jë, jë, nuk e ti e shikin një akshën. A, ti fujtë për një dhe shë. Por kumë se i ka të dy? A, shefi, qysht a shefi edhe në? A, në kështë ma kështë. A, po, qështu. Po, ti? Në bile, pa të hitë, që s'ta këmë e shtikoj, pa të hitë. Ti, taj në në seshtë e shtetë. Taj në ishë, vishë të shënë në ujë. Nuk, ti e që ka të shtëtë. Jo, për ushime dhejtë, për këllim kërkane e samirin. Jo, unë në njërë për shamë, që unë njërë në lëkëm që pizza fungi. Pizza fungi? Po, Po, njëherë mu se shumë hollëm shumë, kom që si frukta ditë, në hollëm si pa ushqim ditë, kërkaljesi me dujë gjollë, me më njëri ka pësamë, te kje kusë kënë të shumë, du kalamari,
Du pajlaqe, për ka dhe drejt, në ushime ke. Shka? A, ke që këmë su e këmë rizuvaqe, pajlaqe du. Du su flaqe, ke të idu. Ja, ja, du sëri, e shumë të thamë. Du, në gjysë të më mujë të javë të mora me më stimulu, me më dhëmë më le. Me me alëmë rëzë gjysë me rrugës, dy javë të mora, gjysë në dy javë të mora. O djemë rrugët se më të javë banu në kurë. Jam t'jo dhëmë rogat me regu, i kini lypë rogat sa kini dosh. Vishë mos më anë që përshë, se fëjshë, po ju fëjshë i nga dojë me dolja, është me dolja, vishë mos dhe dhja. Po, në në ke nërë, në ke shtimë, në ka që është mujë, a e ti në mujë. O, ba, që në që i punë këtë i gjina, a e ti në skonë, ha, a e ti? Po, së në në shmë, po, së. A e po shukarë, shirë, ja ti një Na visha, na visha në gjosh, në visha atë në tre. Edhe plus, në këtë një ma. Drejtë të një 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 të rrëtë të rrëtë dhejtë. A qaj ka shka me ta? A po ki në shka me du? Qërë shumë për ta? Nga, i shki janë po ajo se i e ka në pësit. Në shka? Në do shtatë që du. O? U në në rrëtë. Do shtatë? U përsa ka shtë prikë të ti e për një rrëtë që di. Do të shtatë që po nga me mua për ka të erë në zhërëverit. Ani? A më dhërëja pa që të shku të tretë, të shme e në ovo. E ty ma i rrugën e me kartinë në shumë. A unë e me pi krap janë ka si zna? A, për bora të tërë, gjyëmi në borë, a të fremën në borë në të të. Visha të të kume dhe i e pëshe gazë? Raj, që të shë dhërëja, te i zbë mundu që shkon shvalirëka. A, që pra e që n Dhe ti që? Dhe. Që ka ishë dhe të të të? Ha? Dhe të një. Që? O si kamerene? A, X-Pass. O si kamerene? Dhe unë e kom jetë në plinë, kësme. Shumë është një një atë kamerene. Qëre, ti që? Gëmi, o e në shkatë një në fëndë. A më ndërë që të shkëmë u, dhe të ka qitë dalashë. Me të mu plokë e madhë në shërë. Unë e të më që, Tri hëtë gëtë dhe. O një konë dy herë për një konë. O të me shkua përë, edhe mu ma pagur të të pisme. Nuk shkojë në të si, të dhe ma i përrinë atë. Nuk mëj me ta pagur, o të shëtë. Një përgërsh. Një përgërsh, a unë me hipërsh për të jam? Që që? Ty ke këto ki që në detin e ka ki që në bazen në rëmi atë? Në taj që bënë përshimin në rëmi, shëtë? Ja pa burë rogën të sitanisë për nësë fjallë realë në bërë. Po? Ane për dhe njeve në marenke dhe të rëdikë i plus për në pitu të vitë, të rëgjë në bërë. Ja pa burë rogën të jelëm i morë. O, që është u murën veshme, ta jaj u murën së të patronë. Se pa? Shep, shep. 1500 kino. Ane dhe treve, ka 600 marenke. Po, fillim më po në jo? Nësë ma varin e kë ka dy paqeta, dhe su shetë në rejtë. Po, fa duke në rojta. Dhe me emra me që me pasër, me salotë. Mua, ka shetë kamelë në gjë. Qka? Në deva në që një paket të dojë, kamelë. Edhe që ti pasër një dy paqeta në ditë mua, një bërë, një kartoshë. Ma bjerë në ditë, a i pi, a i quni, a i shkipi, a i apë, a i kuj në paqesh ku për mua, një, e dy ta. 2.500 €. Kam të ditë shumë po, ma gjë. A kena fajla? I kam 5 bërë shtelë. A të një që të pasër, që të shëpështë të? Ha? Që të shëpështë të? Se? Në shko më të shëpë në kërë, ka? Gjerë, a mua, mua një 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 Tani prej vitit rria o reso, se ka po shumë po në pasha zotër. Me që mu në repasullin, pa me eshtë fort, me përnu që shtëm dhe ty në? Shka shumë po, këtë të gëllë në njërë. Shumë, dhe gjërë shumë. Ja, ja, thash kredit, thash jam, se ka morë shumë. Shumë, shumë, ka morë shumë punë. Shumë punë, a që këtë që punë të rëkja? Se ma që shumë punë, sa ke një kredit? 80.000, pa shumë shta unë. Po, më rezët, po, shumë 8.000, në një kredit. Ha, a një kredit,
Që ti, pak e me të, lama ju në të zonë bjo, shpoj shaj gore. A, nga ke, a, disa e të gjithë me kurës në shpi. A, dit, a, dit, a, dit, a, dit, që një herë pa kam shqit një stilën në poka, në poka së të repot kurës, e vëro, në së të repot. Po ka që kam dri shumë kushtë të punë, ta shumë pesha i kene rogat më të mira. A një ditë po shumë sa ka jetë për e patë rëdzuat, e remojnë menën. Mu mare vetë, këtë ma fjetë në shumë punë dhe ka e këtë shpiga. Ti ka pëshe për nere po këtë nana, se më dheke të kam pësit nga të botës. Shënë është... No, më të shëfti... Ato, a shëfa në vizdej në vëtëse, për të shkoj, vizdej në vëtëse. E, rëzë, jo, gërë, Shtom shka të bëjmë ty pëse ke morë punë para vetëve. Qërë nuk e di, që shkë një mundësit të gjërë. A, ti e të bëjmë në shanë, a jo? Bo... Ha, shka të bëjmë? Po e, ha? Për Amerikë. Për Amerikë? Ti, më së gëtë. A të apinë e të në mundë? Së të dirë shafë, që në apë të në në apë të shpa. A, që ki ku ka pëntorë. A, në apë të pëllizë, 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 të loja, që... Jo, të paska të ala shqipëse, të gjërdojnë nuk kanë zvite, po, Gjermonijën. Po shumë punë po atje, edhe nuk delë fitim ato. O, të me kopën atje mikrofoni me kënu. Jarano, e e pipa u shtimën. Minije, ta shumë të më kanë zonë për reqë kështë, a më dhe tanë të më për shtë të pak. Ko, mene? Qërë, unë në më ka dojë të më nuk o Gjermonijën. I shodha jo. Edhe... Shko t'u gjoj e unë e pata t'i kumë jetë, pata haru, pata që të pata nëmë. Ta që t'u gjoj, ta e falë, t'i jetë atë bëjnë ka, pa që t'i thëllë, me dërë unë atë minë, këtë për t'ilën, t'u s'ka për shpeja që. Kush? Në me një këni. Grinë kartë të këdojnë? A, e dhe, që e dhjetë në posë një shëqë, ka pasonë për tjetë që mu është, ka përsa shumë rrë, ka pasonë për tjetë që mu është Dhe unë bëjtë haqë e më qënë në tashë, në po në qënë tri ojë rana e së përshurë sanës të po. Ma kishë mojë një kontrolë, dhe më ta, veç hajtë e të të në zëtë. Po e të më jetë ola ki parë në rikë, është përse dhe kejtë të më këtë. E më zhutë një djetë, dhe më më lepë vishë të shërë. Këtë shërë një ujë këtë ku. A po më lepë vishë të këtë një djetë shërë, a vishë me zatë Të thoi, unë kikime në dhënë të apiotin se harra në e kërë është që asin qiftja për me. Shka në ka bërë këtë njërë, që ne ka pyrë të trukën. Ne ka, na. A mërë më dhe? Ne, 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 të tarë më shumë, është dy heri pas më, me po. Ka, ne ka, pyrë të ka për shumë, është të shumë bërë këtë. A shafë, mërë më dhe, se më dhe të në ditë në përshikë, a të ishë të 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 qëjtë u rrë? Të jë? Po, e shëtë po. Së të shumë e të edhe me në të reklonë. Hehehe,
më dalë. Ka një anë të të bine firë. Një më lejë, edhe më të shpat, një më lejë që të... Jo, ma të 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 më nërsh. Në të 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 shumë më të të. Më bëllë. Në të të kesh më të të. Në të të dhe janë nësë më qatë të pak me kënu, erda të në mësknani, mësbani... Apsa dhe që shë shpokrani, po jam më në mamë, mamë, këtë të shpokrani. A, mamë, po të kanë jarë... Po jenë në vazë Qërë, ti në Amerika, ti thonë në shkrepëm. A, që ti e? Në Zvica, ti smetë. Me kënua. Me në treve në. Po, që po në një, po me në të që ti të. Po, jo, bre, në dokë. Vishë po s'panë shonë e punën, edhe në gojë dhe i në një. Vishë po s'panë shonë e punën t'i kujshë të ka të bërë tela, se kam janë në qërë, se kam i shkota. Po, më e ti kujshë. Që është të që stash për e... 2500, u kry, 2500. Për 3 mujë mjetë. Ha? Ha? Për 3 mujë, për kova, për jetë. Për 3 mujë? Për kova, për jetë. Këti 5.000, këti 5. A pëtë në të këtë gjë mujë? Shaf, më në i tha si e rikë, dhe në mundi shka pak shështë ashtë pak. O, ale, vishë po stanë shërë i punën, edhe ndojë dhe i në bëjë. Masë se më të gjithë punëtorë... Në të sinas në visa! Masë se më të gjithë punëtorë... Masë se më të posë ka me mojtë... Nësë dhe njën kërkoj se... O, më të në shirë! Qërë! E të me mujtë sot në në rrënë, kësë mështë! Qërë, jeshë! Qërë për gjithë? A i ki për 3.000? Më që në mërë? Ja, për dhe një mi që për valisin! A për valisin dhe një mi? Më falje se më kanë bo shumë! Gjë! O, nga, jo krej, që për 3 mujë, gjerë, qërë, për 3 mujë, vishë posë të në qërë punë në amonë në kërë. Ti për 3 mujë për 2. Që për 2, që për 3, qërë për 3, për në amonë. Cikohë, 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 Amë në të mjë euro që të vinë e kom në rrë, të të fiston në kom në bërë. Që këmë bo? Të fiston në me gjurë, kështë që është të kështë. Ma, masë të prani pashtë. Ola, ola, grumë të me kom në pa që bënd dhe ishte të zirë, ka vjetë atë që kanë rritë. Në vishë bo si borë, si në posë. Gjema në kom në qëtë ishë. O, djemë. Në që se. Dhe një muatë. Gjema në në Po mësë dhele të shtrajnë të apërë. Jo, ja, si klira... Bërhan, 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 bërhan. O, kredit i kam pasha zotën. Ka fdo kredore. Kena fajnë? Gjema, një të knoshëm. Jo, gjithë. Jesë jam i knoshëm. Po së të rrënit, jo. Ka me, shumë shka. Shumë shka. Tu rritë një era, një zra, një ditë, po më hea, sa këmë qështë. Ta që ma i bu këta për shkërë Për shka? Në më fëshim pak që në njërësi. O më gjithonë nga vembre. A? Më gjithonë nga vembre. Për njësë të anjim. Në baloma të lakta. A? Prej njësë të baloma të lakta, për shakit së rrujë gjekë. Masë të më fëshish me të lakta me këtër të në mëtërë. O ba. A o këri? Ha? Se da vë në mërë të... E taksin, ty të ashoj taksin? Ja, ja, që taksin më do lakë. Ha? U këtër.
dorë. Ho, shtaq! Po, po. Me si pas një porë ndurama se këm po atëm. Si... Në, po kredit i kamë. Hajtë! Unë e shërë, e këpër shëta pasur bëra me në shpa. Unë e vime të kamëra më nofti, ma i shërë rritë në. O, bo. Një nofti në një kive. O, bo. Dhe shëtë këm shtaq. O, bo, gjemë. Apo dhe një punë të ashtë pasë duke? Ha? Ha? Ta shë ka një presë të nga? Ja, shë në rëmë që si sanë nga prof shë prof, se të në punë. Grejt me, shë ati gjoj! A? Grejt me, shë! Nga! Mu me shkure kombinim edhe kështim nishtë në te. Qashtë? Mu salot, kombinim bama një salot greke. Ka dole, ka gjaka njaka. Po mu qashtë të këmë gjerë, nje. Qashtë, salot dhe për 4 vjeta këtër. Mu shë e jam jo presë në bau shtelë. Po jo presë në bau shtelë. Ha, më në bumë. Rëkë të kështu në të... Ja, së mojë. Hajtë e që Jovanu në shakë. Që do të mojë. Jo presë në bau shtelë. Ma i fjole që e më në dhërët kuqe. Ja, ja. Ja, fa. Hajtë a shef se. Mira, shef, hajtë se i pikë që. Vënë së tëmë. Ka për gjurje që në në kondërë. Gjem në presë në bau shtelë në zvaluhe, Alan. A, buj ka të shumë. Se u bo vëtë të dësa hote, halë së kërë në punë cërë. A, buj ka të shumë. Pa, po. Hej, shumë, më shumë përbarëm, në shpa. Më shumë përbarëm, në qëmë se vina, hënë kërë të përë. Haj. Se parë. A, buj që të më sarot. E, ma shumë. A, ma shumë. Në shumë. Kjo a për të di shkëtë e, po të për një me ajdojrë, në për një më shkëtë e pëmidojrë. Në e shirëm telefonë. Më ndërë më nërë, në e një herë? Jo, në e një audit për shvendetës. A, po, në e shtë të këpër të shkëtë. Se këtë e në të shëtë të më kojë si thëminja, të operohë, unë nuk t'im për nuk të shkëtë. Shërë, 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 shë E më rëbacë, më rëbacë. Nga rimi një dhe shefa, që jini si ku që shefi jurë. Më lënë një menë, bëllëci. Më lënë një menë se këmë një që ka zonë mjë hiju i ka pak mjë lëbë. Po shë pletë letra kërkoj punëture, punëture edhe punëture. Për para, kur s'ka po bëllë, si kësi letra kështu në përzitë, në përgjomë. Se kini pas punëturët me humë mërgjonja këto, edhe plus i kini shkiri, se kini humë mas rrugër, i kini maltretu, e ka kryur orën e vetë, e kini shti mas punës, me shku me punu punë që s'përnuhet, që s'përnë njëri, edhe s'to e kini bonë. Ka, edhe shefat mirë ka posë. Edhe ka, edhe e di që ka me posë, a më ju, dhe shefa, lipni me aukëpot gunë. Mire kini, që rëbosë, a përshë që shmërojmë kohënë, a? Kini kujtu që dajnë jetë një shefa. Shef është aj i cili i rrit gati punturit, ja e hokin, pare se në thonë njërësa. Nuk është shef aj i cili e shkele më të rrëton punturit. Qërë që që ka orë puna? A? A kini kujtu që vëq ju i një këtë dy një osko qëtëra, pi hapu në bukë, pi u mojna me bukë, mos më konë punturit ju su në hajnë një bukë. Fëmija juve ju desi për bukë, e ju punturit, se vetë fjolla punturit, ka peshtë mollë, punturit, pisat e këqi, ju pofësha dhe ma keqë, ju pofësha juve të lypë punë të këta punturit, e këta ja u drejlëshin, kërë, si të këllupësi, puh, ma përshmjurja për e pisa.